Luiz shpërthen në lot duke treguar historinë e tij të dhimbshme. Luiz vazhdoi të ndante historinë e tij me garuesit e tjerë, duke u hapur për betejat dhe sfidat e tij. Ai foli se si kishte pasur një fëmijëri të vështirë, duke u rritur në një lagje të ashpërt dhe shpesh duke u futur në telashe me ligjin. Ai kishte humbur disa miq nga dhuna dhe droga, dhe nganjëherë ndiej sikur nuk kishte shpresë për një të ardhme më të mirë, por Luiz nuk pranoi të dorëzohej. Ai donte të bënte një ndryshim në jetën e tij dhe të bënte diçka pozitive. Pikërisht atëherë ai vendosi të kalonte në audicion për reality show, duke shpresuar se do t'i jepte një platformë për të ndarë historinë e tij dhe për të frymëzuar të tjerët. Luiz kaloi shumë gjatë kohës që ishte në emision. Ai u përball me kritika dhe gjykime nga konkurrentët e tjerë, por ai vazhdoi të shtynte përpara, i vendosur për t'u treguar atyre se e kishin gabim. Ai punoi shumë dhe u tregoi të gjithëve se kishte gjithçka që duhej për të pasur sukses. Tani, teksa emisioni po përfundon, Luiz po reflekton për rrugëtimin e tij dhe sa larg ka arritur. Ai është krenar për veten që nuk dorëzohet kurrë dhe se i ka qëndruar besnik atij që është. Dhe ai është mirënjohës për mundësitë që i ka dhënë shfaqja, duke përfshirë mundësinë për të takuar njerëz të rinj dhe për të ndarë historinë e tij me botën.